Edhe pse shtetas të Maqedonisë, fëmijët e lagjës bardhe të fshatit Blac, mësimet i ndjekin në shkollën fillore Ilias Thaçi në komunën e Hanit të Elezit. Për çdo ditë e kalojnë kufirin për të shkolluar në Kosovë. Edhe për shkak kësaj, dëshira për të pasur një shkollë në lagjën e tyre asnjëherë nuk është shuar. Nej, udhëtojna, edhe është shumë bollë ka, nej, edhe ne dëshirojna me pas një shkullë të lagja bardhi. Ne kena fështirë shumë me kalu rrugën, jena shumë të vegjel, dhe ka, nej, ka kufini shumë bollë. Na kemi shumë vështërsi me kalu rrugën me udhëtu kështu, kur është dimër, kur është shi, kur ka shumë vështire, kena ka bollë, ka... Ka qenë, ku shkojna, kënej, ka shumë qenë, tutme, vetë. Ka fëmi që ka janë të vogël, e kam vlovin që ka është maj vogël, në klasë pare dhe ajë tutët. Na, kur vina ma erët, ajë tutët marë vetë, dhëtë me shku me mora, pa, a petë, shumë vështirë e kena. Bashkë me këto fëmi, ekipi i MAAFR i Gazetës Koha qëndroj në një orë mësimore. Por jo vetëm, i shëshruam gjatë udhëtimit nga shkolla për në shtëpi. Gjatë rrugëtimit na thanë se askush nuk brengoset për fatin e tyre, edhe pse ecin rreth 6 km në ditë. Ndërkohë, banorët e fshatit janë skeptik për fillimin e ndërtimit të shkollës fillore, ndërsa autoritetet thonë se po punohet për të dhënë fund këtij problemi. Për punën e shkollës, me të vërtetë fëmijët e këtij fshati shembull larg e kanë. Nuk ka punë që është shumë larg. Po puna se është me komunikacion, me kufi. Po qëtasht, kur qëkesh të komuna, ata thot të ministria. Kur qëkesh të ministria, ata thënë të komuna, se... A më tonë, si cala e fukë topin, fajnë një tjetit. Projekti ka 10 vite, e veç ma tepër. Këtë vit, Ministria Arsimit dhe Shkencës për herë të parë ka ndarë mjete, ka para parë mjete, procedurat një në vijem e sipër për ndërtimin e një shkollet të re në Blacë të Poshtë. Qështje ditësh janë, qështje javësh, dy muaj më herët apo një muaj më vonë, në varët edhe prej ti, prej punës të cilën do të bëjë operatori ekonomik, respektivisht kompania e cila është fituese dhe cila është duke përpunuar programën në fakt dokumentacionin teknik, po sa të kryin ata, me njëherë do të shpallin. S'kisha dasht me dhenë afat, sepse jo gjithë shkam varet nga punat të cilën e bën Ministri Arsimit dhe Shkencës. Edhe pse këto fëmi trajtohen njëtë si moshatarët e tyre fillorist të Hanit të Elezit, kreu i komunës Rufki Suma thot se duhet një zgjidhje për këtë problem. Ndryshën të ta ke shkollën në lagjën, në fshatë, ndryshën të thësh ma te përse një kilometrë ose dy kilometra. Në besoj që e është qështje e mbrenshme e komunës edhe qeverisë Maqedonisë atje. Në besoj që duhet bëhet apel ose duhet kërkohet gjithmonë nga institucionit edhe të nivellit lokal edhe të nivellit qendror që ndërtohet një shkollë për shkak se është problematike, tjetër se janë këto lidhjet e tona farefisnore apo tretimi jonë që ne i tretojmë ose i konsiderojmë sikur të jenë banorë të Hanit të Elezit. Vetëm për dokumentacionin teknik, qeveria e Maqedonisë së Veriut ka ndarë mbi 351.000 denar, ndërsa pas përgatitjes së këtij dokumentacioni do të caktohet edhe vlera e objektit shkollor i cili duhet të ndërtohet. Historia me fëmijët shqiptar që kalojnë kufirin është e hershme. Arsimin e Hanit të Elezit fëmijët e lagjës bardhi e ndjekin që nga viti 1962. Nga bankat e kësaj shkolle ka dalë edhe futbolisti i njohur shqiptar Enis Bardh. Në shkollën tonë, mësimet i vazhdojnë nxënësit e lagjës bardhëve të fshatit Blacë, ata të cilët janë afër kufirit. Është interesant se nga viti në vit ky numër po bie, kur ta krahasojmë për shembull
vitin 2013 për e masë shemë, me këtë vit mu i me thonë se 100% karar nëmri. Këtë vit shkolluar nga Lagja e Bardhë i kena 12 nëzonsa prej klasës parë derit 5-ën, 12 i kena prej 6-ës derit 9-ën, edhe një nëzonsa i kena para filluar. Arsimi fillor, si kur edhe aji i mesëm, është jo vetëm i garantuar, por edhe i detyrueshëm me kushtetut. Aty qartë theksohet se çdo shtetas i Maqedonisë së Veriut ka të drejtë në arsimin i cili duhet të jetë i arritshëm për secilin dhe në kushte të barabarta. Por këto dispozita të kushtetutës ende nuk po zbatohen në Bardhë të Blacës, Lagje, kjo që ndodhet vetëm 25 km nga kryeqendra e Maqedonisë së Veriut, Shkupi.